Përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë pasdite, jemi live me Pajgjurmë këtu në Report TV dhe këtë pasdite do ta nisim një rast urgjent i cili është denoncuar vetëm një orë përpara se të hynim në transmetim. Një 17 vjeçare nga Ballçi me emrin Resiliana Hajdëra është larguar përpara 2 ditëve nga shtëpia. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe do lidhemi live me nënën e 17 vjeçares së humbur. Resiliana Hajdëraj, një 17 vjeçare nga Ballçi, është larguar në drejtim të paditur që prej datës 3 nëntor të këtij viti. Kontaktin e fundit me të, familjarët e kanë patur ditën e martë para se vajza të largohej nga shtëpia. Ajo i kërkon telefonin nënës së saj me pretekstin se i duhej. Ishte ora 11 paradite, kur Resiliana niset për në shkollë, por që nuk mbërriti kur atje, pasi telefonon mësuesen se nuk do të shkonte. Nga gjendja e vështirë ekonomike në të cilën familja Hajdëraj ndodhet, kryefamiliari Rafiku ka emigruar drejt shtetit grek 10 ditë më parë. Nëna e Kleva dhe vajza 17 vjeçare qëndronin të vetme në shtëpi. Gjatë këtyre ditëve që Resiliana është larguar nga shtëpia, ajo ka kontaktuar me familjen nëpërmjet celularit, të cilëve nuk ju ka treguar vendodhjen e saktë dhe nuk ka pranuar të kthehet në shtëpi. Të shqetësuar për vajzën e tyre, familjarët kanë bërë edhe denoncim në policinë e Ballshit, por pas një rezultat. Dyshohet se Resiliana është larguar bashkë me fshinjen e saj, me të cilën është njëkohësisht edhe shoqe, me Labike Alushajn. Ditën që u largua, Resiliana Hajdëraj kishte të veshur një bluzë të bardhë dhe një pal tuta sportive të zeza me vija të bardha anash. Kjo është hera e parë për vajzën e vetme të familjes Hajdëraj që largohet në këtë mënyrë. Kjo është historia e 17 vjeçares nga Ballçi dashur miq me emrin Resiliana Hajdëraj, e cila është larguar nga shtëpia mëngjesin e 3 nëntorit, pra vetëm përpara 2 ditëve ku është nisur për shkollë, vajza nuk ka mbritur në shkollë dhe familjarët nuk kanë asnjë kontakt. Në fakt ne e kemi bërë publike historinë e kësaj 17 vjeçare përpara një ore në të gjitha rrjetet sociale që ka emisioni Pajgjurmë, por gjatë kohës që ishim duke ndjekur kronikën, stafi po bësh gati të lidhesh me nënën e vajzës 17 vjeçare Kleva Hajdëraj dhe dukes do na japi lajme të mira, Etleva. Etleva, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Më në fund, vajza është kthyer në shtëpi? Po, vajza është kthyer në shtëpi, e kam këtu afër, e shëndoshe mirë, e shumë mirë, shumë faleminderit. Për këtë nderin që më keni bërë, vajza është shumë mirë. Shumë faleminderit, emisionit Pajgjurmë. Etleva, ku kishte qenë vajza juaj gjatë këtyre 2 ditëve që ishte larguar nga shtëpia? Ju ka treguar? Në Fier. Në Fier dhe ku kishte qëndruar? Në Fier sot vajza edhe eti në shtëpi. Ne gëzohemi që vajza është kthyer në shtëpi, por nuk e di nëse mundesh të ma nxjerrësh edhe vajzën Resilianën në telefon. Po, ja. Po li vajzën. Alo. Alo, përshëndetje Resiliana. Përshëndetje. Je kthyer në shtëpi, vetëm përpara pak minutave. Po, u ktheva në shtëpi. Resiliana, apo si u largove nga shtëpia? U largove dy shoqe dhe nuk e njoftova familjarët në shtëpi. U largove me dy shoqe? Po. Po ku shkuat së bashku? Shkuam në Fier për të lidhur me një shoqe dhe u vërtuam në fakt duke dhe pastaj i ndëjtëm të shtëpia se shoqe të nuk herë dhe më atë. Po gjatë këtyre dy ditve, dy netve, ku keni fletur? E shtëpia një shoqes. Keni fjetur tek shtëpia e shoqes? Po. Por nuk ishe mundësi të njoftoje nënën apo prindrit e shoqes në Fier të njoftoni familjarët në Ballçi? Jo, nuk jam mundë, do të thotë që njoftova ata familjarët. Po dy shoqet e tjera nga Ballçi janë kthyer në shtëpi? Jo, shoqja në Ballçi është kapur nga policia në Labikja. Në çfarë vendi është kapur nga policia? Ku ka Labikja nga policia? Në Ballçi. Nuk këtë di gjë unë asë, unë tani kam arë në shtëpi dhe... Po, a keni qenë të gjitha së bashku duke festuar ditëlindjen? La bika jetë më parë se me jetë dhe s'ka puna policia në gjatë hartje të tu. Nuk e kësharë në shpinë time dhe s'ka puna policia direkt. E qarë, se familjarët kishin bërë denoncim në polici, se ju ishit larguar nga shtëpia dhe rezultoni të umbra prej 2 ditësh. Po. Por në momentin që ju larguat nga shtëpia e shoqes, që të lëdhe të dyshosh, të lëdhe të dyshosh, ju larguat nga shtëpia e shoqes, a ishit së bashku? Po, ishit së bashku, po jërdi më para të shikon të i gjemi së familjar në një fluat si që polici në kena kishë në pasë në polici e emrat. Po.
Edhe prandaj edhe më para që të vinin nga njëna njësë kishtë flisë, nuk kishtë masë, nuk kemi asë në moshë, të më vjetë e minë në moshë. Po, ju e ndesë keni mbushur 18 vjeqë, por me qëfar keni udhëtuar nga fjeri drejt shtëpis tuaj në Balçë? Kemi udhëtuar me makinë. Makinë të rastit, me linja autobuzi, me makinë personale, me qëfar keni udhëtuar? Odeta? Po. Vajza thotë më kanë marrë, më kanë marrë të fukunat të fjeri. Si e kanë marrë? Si e kanë marrë? E kanë marrë me dhunë, apo ka iku me dëshiren e saj? Jo, me dëshiren thotë kam pasur një shokje ditlinë dhe u ponuar thotë. E qartë, por ishin dy ditë që ajo nuk ju kishte treguar vendi se ku ndodhej, unë uroj dhe jemi të gjithë lumtur që më në fund ajo është kthyer në shtëpi dhe policia e zonës së Ballçit ka vepruar në kohë reale për t'i kthyer tre të mitura pranë familjes së cilat ishin larguar nga shtëpia që mëngjesin e 3 nëntorit. E t'leva, të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe uroj mos ripërsëritet historia me këto vajza të mitura të cilat largohen nga shtëpia edhe pse në familje pikërisht Resiliana Hajdëraj kishte treguar se ndodhej tek shoqja e saj në një qytet tjetër në qytetin e Fierit dhe kishin festuar ditëlindjen e shoqes, por prak duke të habitshme se si familjarët e një 17 vjeçare mund të mbajnë në banesën e tyre prej 2 ditësh tre vajza të tjera të mitura pa njoftuar qoftë familjarët e tyre dhe çështja më pas do kaloj do bëhet denoncimi në polici dhe ka qenë policia e Ballçit ajo që ka mundur do të ndaloj të tre vajzat dhe tashmë ato janë kthyer në shtëpi. Dhe në këtë moment e dashurmish do të kaloj në këndin e pasaportave dhe këtë pasdite ne kemi parashikuar historinë e 33 vjeçarit Maksim Trimi, 41 vjeçaren Marcela Çako. Do të sjellim historinë e një 41 vjeçare, ajo quhet Fatbardha Hoxha dashumiq dhe kërkon djalin e saj pasi dyshohet se është birësuar, Bardhi Alleshi dhe Almir Kalemaj. Këto janë pasaportat televizive që ne kemi përgatitur këtë pasdite, ku kemi quajtur këndi i personave të humbur pasi historitë qendrore në studion e emisionit Par Gjurm janë pikërisht njerëz të cilët rezultojnë të humbur për familjarët e tyre. Dhe nis me historinë e Maksim Trimit, si ka humbur Maksim Trimi, zhvilloi kontakti me familjen. Maksim Trimi Trimi dashumiq rezulton në skedën e të humbrëve që prej qershorit të vitit 2014 me origjinë nga Gramshi, që herët kur ka qenë ende pa mbaruar shkollën, ai ka emigruar ilegalisht drejt Greqisë. Në vitin 2012 ai martohet me Marietën nga një fshat afër fshatit ku banonte edhe vet. Pasi u martuan, shpërngulen nga fshati Kisht për në Rushbull të Durrësit për të jetuar në shtëpinë që babai i Maksimit ju kishte dhuruar. Çifti bënin një jetë normale, ndërsa në vitin 2013 ka ardhur në jetë dhe vajza e tyre Casey. Sipas familjarëve, bashkëshortja e shtynte Maksimin të emigronte drejt Greqisë dhe ata kanë pasur debate të vazhdueshme mes njëri tjetrit. Ai u nis drejt Greqisë, emigroi në muajin maj të vitit 2014, mbërriti shëndoshë mirë në një fshat të Selanikut dhe telefonatën e fundit e ka realizuar me bashkëshorten e tij në 30 qershor të vitit 2014 dhe që prej asaj dite familjarët nuk kanë asnjë informacion për Maksim Trimin. Ndërsa pronari ku ka punuar Maksimi ka pohuar për familjarët se i riu ishte larguar ku nuk ishte marrë as paratë e tij të fundit. Përveç mungesës së krye familjarit në familjen Trimi, tashmë kur Maksimi mungon fizikisht për familjarët, vetë nëna dhe baba i Maksimit nuk kanë më kontakte as me mbesën e tyre Casey prej 6 vitesh. Ju ndërkohë jeni duke parë pasaportën e Maksim Trimi dashumish ku familjarët dyshojnë te bashkëshortja se ndoshta ajo e di të vërtetën dhe nuk tregon, por ende nuk dihet e vërteta sipas emisionit Pa Gjurmë, kanë mbritur disa informacione për Maksim Trimin, por gjithsesi ne do ndjekim një video në këto momente, një video nga motra e Maksimit, zonja Miranda Trimi, për të kuptuar se çfarë dyshon motra për humbjen e vllajt. Përshëndetje, jam Miranda Veljos. Unë po kërkoj vllajin tim, Maksim Trimi, humbi kontaktet me ne 2014-ën. Ai humbi kontaktet nga Greqia. Nusja ishte ajo që na dha lajmin në hidhur për humbjen e Maksit. Kemi kërkuar në Greqi, kanë kërkuar vëllezrit, kanë qenë në polici, kanë bërë denoncimin në përburgjet, kemi kërkuar në përburgjet, vllai im nuk ndodhet. Asë në Greqi nuk ndodhet. Tani, nusja ditë vërtetën se çfarë është bërë me vllajin,
tonë me Maksin. Nusja do të thotë të vërtetën për arsye se ka dhe një vajzë me të, edhe ajo iku shumë shpet, u shkëput shumë shpet nga familia jonë. Ajo ndeti një muaj me babin, me vlezit e mi dhe pastaj ka ikur fshehur, na ka kërcënuar në telefon disa herë që unë do lej vajzën ke shinat e trenit. Edhe ne dyshojmë të ka jo sa jo ditë të vërtetën, si do që tjetë të vërtetën, ajo duhet ta thotë. Duhet ta thotë sa mos tjetë vonë për vllajnë tonë, të dimë se çfarë është bërë me të dhe se ku ndodhet ai sot. I bëj thirrje njerëzve që dinë të vërtetën, të thonë një lajm të mirë për ne. Si do që tjetë lajmi, të thonë të vërtetën. Më shumë duam të vërtetën të dimë se çfarë është bërë me Maksin. Vllai motrës, në qoftë se ti e dëgjon këtë mesazh, duhet të marrësh në telefon, të bëhesh i gjallë. Do Zoti që ti të jetosh, të jesh në jetë. I lutem dhe njerëzve të thonë të vërtetën për vllain ton, atë mëngjes kur iku nga Greku, nga puna. Askush nuk e pa, për një duhet këtë qenë atje, duhet të këtë parë dikush, dhe i dikush do të flasin, se çfarë është bërë me vllain ton, ku ka shkuar, edhe nusja, gjithmonë nusja e ditë të vërtetën, se ajo na komunikoi lajmin për humbjen e Maksit. Ai punoi atje një muaj, dhe si ka mundësi për një muaj të humbin vllai jon, që ai punonte mirë, s'kishte probleme mas me dike, as sherr, as gjë. Ishte çunë punëtor, i urt, pa probleme në jetë. Kjo është video që na ka dërguar Miranda që është motra e të humbrit Maksim Trimi, ndërkohë regjia të mundimoi edhe një herë me pasaportën e tij televizive. Të dashurmiq, jemi në kërkim të Maksim Trimit, ai aktualisht është 33 vjeç, vendlindja Gramsh, ka humbur zhollë kontakti me familjen në 30 qershor të vitit 2014 nga Selaniku i Greqisë. Kanë kaluar plot 6 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Jeni duke parë foton e Maksim Trimi, dashurmiq, ju bëj thirrje nëse keni informacione, dini historinë, dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, jeni të lutur të lidheni më një herë me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, por mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Dhe në këtë momente do të kaloj në një tjetër pasaport televizive dhe kam fjalën për Marcela Çakon, si ka humbur kontaktet Marcela Çako me familjarët e saj në qytetin e Fierit. Marcela Çako, dashurmiq, humbi gjurmën nga Gjenova, Italisë në vitin 2007, vit në cilën pati dhe telefonatën e fundit me familjarët dhe konkretisht me nënën e saj, kur i kërkoi t'i dërgonin edhe një pasaport të re. Kurieri që mori përsi për këtë dërgesë, një njohur i familjes Çako, udhëtoi nga Shqipëria drejt Italisë. Ky person është dhe dëshmitari i fundit që pretendon se është takuar 4 herë me Marcela Çakon, por në Milano dhe jo në Gjenova, aty ku jetonte prej vitesh Marcela Çako. Dëshmitari pretendon se pas kësaj ai është takuar edhe 3 herë të tjera me 41 vjeçaren dhe ka zbuluar se ajo ka tërhequr një tjetër pasaport në vitin 2011, po në Milano. Madje thotë se është në dijeni të adresës se ku banon sot Marcela Çako. Sot dyshohet se Marcela Çako është martuar me një shtetas italian dhe ka sjellë në jetë një vajzë. Në momentin që ka kryuar familjen, ajo ka ndryshuar edhe identitetin e saj dhe dyshohet se jeton po në Milano të Italisë dhe thritet me emrin Maria. Gjithsesi, ne në këto momente do ndjekim një video që dërgon nëna e Marcela Çako, zonja Liliana, e ndjekim dhe rikthehemi në studio pasi do të lidhemi me një tjetër dëshmitar i cili jeton dhe banon në Itali që do na japë informacione për 41 vjeçaren Marcela Çako. Jam mama e Marcela Çakos. Edhe unë dyshoj se kur Marcela është në Itali. Pandaj kam shumë shpresë të juve që mos nxini të ashtu të hapni një dritë jeshile për neve. Se unë po shpresoj që të kem një, do me thënë, një informacion nga juve. Si mbas asaj që morëm një informacion si kur ajo është atje, edhe është martuar, ka dy fëmijë,
Po me gjitha të, deri tashi nuk dim asnjë gjë. Se si do jetë, nuk dim gjë. Po lutem, u lutem shumë që të benit pa mundrën. Të bete gjallë, në qofë se eshtë, të na marrin telefon të flasim me neve. Se ne nuk kemi asnjë kundërshtim, si do që tjetë puna. Një nën e cila lutet së gjej vajzën e saj, Marcela Çakon, e cila ka humbur që prej vitit 2007 nga Gjenova Italis, edhe pse dyshohet se ajo tashmë jeton sërish në Itali, jo në Gjenova, për në Milano, ku është martuar me një shtetas italian dhe ka kryuar familjen. Do të lidhem në këtë momente me një emigrant shqiptar po në Itali, ai është Artan Kola, i cili do na japi një informacion për Marcela Çakon dhe unë e përshëndes në këtë momente. Artan, përshëndetje. Alo, përshëndetje, si kalove, Odeta? Përshëndetje, stafi pa gjumë. Unë të falenderoj që të kam të pasdite në këtë lidhje telefonike nga Italia, ku do na japësh një informacion për Marcela Çakon, një histori që ne kemi trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë. Ju konkretisht, çfarë dini për Marcela Çakon, këtë 41 vjeçare nga qyteti i Fierit? Atëherë, Marcela Çako, e njohur edhe ndryshe si Maria, jeton në Itali. Prej shumë vitesh, ajo ka krijuar dhe familjen e saj, ashtu si shtu edhe nga shumë dëshmi të tjera. Dhe arsyet e Marcelës, ajo i di vetë tani pse nuk mund të bashkohet me familjen, po mbi të gjitha nuk është një gjë e drejtë për atë nen që dergjet në për studio, dergjet në televizor, në telefon, më vjen keq për situatën e asaj nëne. Artan, sipas informacioneve që ju keni, konkretisht Marcela Çako apo Maria, siç njihet në Itali, ku jeton, në çfarë zone të Italisë? Në Ro, Milano. Gjithashtu dhe në Milano punon police. Punon police, po? Shtetin italian dhe ka ndryshuar komplet identitetin e saj. Si në bazuar dhe në fotot që kemi parë, dyshojmë se është Marcela dhe mbi gjitha dhe nga telefonatat që janë bërë, mbi gjitha i di vetë arsyet e saj. E qartë, ajo fletë shqip, pra është zbuluar që është shqiptare? Apo ndoshta jeni bazuar vetëm nga fotot dhe dyshoni se mund të jetë Marcela? Është ka folur italisht me person tjetër dhe e ka treguar që është Marcela, po mbi gjitha nuk i dhjeta syja përse. Ju përpara se të hyni në këtë lidhje telefonike, na keni treguar që Marcela Çako, me emrin Maria, si që njifim në Itali, është njoftuar tashmë edhe për emisionin pa gjurmë që është nëna e saj Liliana që kërkon në këtë studio, ku të pakton pretendojë që ka parë dhe videot. Po? Nuk i dim arsyet se nuk pranoj që të flasim me të jamën. Pra, ju po më tregoni që ajo është Marcela Çako, pra po, zonja që jeton... Në bazuar dhe në foto që janë gjetur në Facebook, pasi tani ajo është mosha 22-25 vjeqe, mund të këtë edhe ndryshuar, mund të këtë bërë në gjyrje, po mbi gjitha ka pranuar edhe vetë që për momentin dëshirojnë që në mos të këtë komunikim. Pra, Maria, apo si që dyshohet që mund jetë Marcela Çako, ka një logari në rrjetin social Facebook? Po. Ajo mban mbi emrin e bashkëshortit? Po, mbi emrin e bashkëshortit. Gjithaj i punon në kuestur në Milano. Në kuesturën më të madhe. E qartë, ky informacion që po i jepni është i njëjtë paka shumë me një informacion që ka dhënë një tjetër dëshmitar këtu në këtë studio për Marcela Çako, në fakt jo vetëm dëshmitar, por është dhe pjesë e familjes Çako, i cili ka rrëfyer që Marcela jeton në Milano dhe është martuar me një shtetas italian. Do mundemi dot që të na tregoni atë adresë Facebook-u që ka Marcela Çako, ndoshta nuk mund të jetë me emrin Maria, nuk e dim se çfarë nickname-i mund të ketë përdorur. Në momente mos i bëjmë publike. Jo ti bëjmë publike. Si personalisht. Jo, në mënyrë absolute, por ju pyes, ju e keni atë adresë ku pas kujtave mund na jepni dhe ne që ne të lidhemi? Janë vërtetuar dhe fotot që ajo... Nga fotot? Kanë tani në moshën që kanë ndryshuar, pasi ne i kemi ndjekur çdo kontakt dhe vërtetohet që ajo ka edhe një djalë tjetër përveç se vajzës. Ka dy fëmijë. Një vajzë dhe një djalë. Po, vajza është diku te mosha 16 vjeç, ndërsa djali është 10-12 vjeç. E qartë, unë të falenderoj Artan për gjithë informacioni që përcolle, ne urojmë dhe shpresojmë që ajo të jetë Marcela Çako dhe të lidhet me nënën e saj Liliana dhe do mbetemi bashkë në kontakt.
Gjithashtu edhe unuroj që sa më shpejt në në t'i gjoj zërin asaj vajzë dhe bët e fort nuk ka tani zdo njëri e me dozë vetë, nuk ka pse të jetë gju, të jetë nga gjendja sentimentale e dobët. Pasi Maria i vendosë vetë, nuk është se është një adoleshente që nuk mund të flasi apo të gjinjet. Pavarësisht mund të jetë gjinjurër më para, po tani ajo përdesa ka krijuar familjen e saj, nuk i dihet arsye pse nuk do të kontaktoj. Ne urojmë që ajo të marri guximin dhe të marri nënën e saj në telefon. Jo ne, si emision, por nënën e saj në fjerë. Janë bërë edhe përpjekjet që numri është dhënë i stafit, po mbi gjitha është një vendim i asaj që kur mund të marrin telefon. Mbi gjitha ajo po, edhe mund të ndjekë emisionin, nuk është se... Prandaj u pyeta... Këto informacionet i vendë në veshë që ajo të gjojë dhe të japi kurajo që të marrin telefonat nëse shumë gjëna. Prandaj u pyeta dhe pak më parë Artan që a është vënë dieni për emisionin pa gjurmë, pasi i është kaluar edhe numri i redaksisë të emisionit pa gjurmë këtu në Report TV dhe ne urojmë që ajo të marrë guximin dhe të na marrë në telefon për ta lidhur me nënën e saj dhe ne ndërpresim historinë deri në momentin që nëna e konfirmon që është lidhur me vajzën. Të falenderoj Artan. Gjithë të mirat, faleminderit juve. Faleminderit. Gjithë të mirat, kënaqësi. Dhe ndërkohë regjia është duke dhënë fotot e Marcela Çakos, të dashurmiq jemi në kërkim të Marcela Çakos. Ajo është 41 vjeç, vendlindja Fier, ka humbur çdo kontakti me nënën në vitin 2007 nga Gjenova e Italisë, edhe pse dyshohet që sot ajo mban emrin Maria, është martuar me një shtetas italian dhe ka sjellë në jetë dy fëmijë dhe jeton në Milano. Ne urojmë që ajo të jetë vërtet Marcela Çako. Pas këtij emisioni ne do të marrim dhe një adresë në rritin social Facebook të Marijës, ku gjithë një pretendohet që është Marcela Çako, urojmë dhe shpresojmë që në ditët në vijim të japim lajme të mira për historinë e Marcela Çakos, pasi nuk janë pak, janë 13 vite që ajo rezulton e humbur për familjarët e saj në fjerë. Dhe në këtë moment, po, është kolegja ime. Për parës të kalosht e rasti i tjetër, po, kemi një informacion të rëndësishëm për rastin e Maksim Trimet. Po, po bëjmë pa mundurin që ta lidhim tani dëshmitarin, i cili dyshon se e ka takuar pak orë më parë personin në fjalë. Ndërkohë, regjia nga fotot e Marcela Çakos të kaloi te fotot e Maksim Trimit, pasi mbërin një informacion për 33 vjeçarin nga Gramshi të dashurmiq që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 30 qershor të vitit 2016 nga Selaniku i Greqisë. Ky është Maksim Trimi, ndërkohë në lidhje telefonike kam një qytetar që pretendon se e ka takuar. Përshëndetje zotre. Përshëndetje. Të falenderoj që je duke na ndjekur dhe do na japësh informacion për Maksim Trimin. Më tregoni. Po. E kam takuar sot në ora 1:30 nga fati Petalli. Edhe një herë të lutem, e keni takuar sot rreth orës 13:30 minuta në çfarë zone, në çfarë vendi? Plakalli. Ju dyshoni se është Maksimi? Po. Bazoheni vetëm në foto apo keni kontakt? Me foto ka pi kafe tani unë mua i ka i birë ka marrë raki dhe i kafe. Po çfarë keni komunikuar me këtë zotëri që dyshoni se mund të jetë Maksim Trimi? Jo, e qofë të një foto direkt, lidhje, direkt. Edhe njerë, se nuk ju dëgjoj qartë, ju ka pohuar që quhet Maksim Trimi? Po, ky është. Ju e keni mikë, e keni shok, apo rastësisht? Jo, unë e njohë ato, jo shumë mirë, e është pa familjari më atur, ka grua, ka kalamoj. Dhe ku jeton ky person? Unë, ky person, ky jeton dhe fshatë e Gramë, që si, pa atë në... Po, origjina e ti është nga një fshat i Gramshit. Gramsh. Po, ju e keni takuar sot? Ta, 1:30. Në orën 1:30, e keni njohur për para, apo e keni takuar rastësisht? Ky ka qenë barim edhe, ishte barim edhe, dhim pa mua, rri barim edhe këtu në fshatin Plakallin. Afër kujt qyteti, se nuk e njohë këtë fshat, më mirë kupto. Në jug të Shqipërisë. Gramshit, Gramshit. Në Gramsh, pra punon në Gramsh, në i fshat të Gramshit? Po, fshat i Plakallin. Po origjina juaj është po nga Gramshi? Nga Driza. Po pra, po nga zona e Gramshit. Ju e keni njohur përpara Maksimin? Më dëgjoni zotri? Po, po. E keni njohur Maksimin përpara? E kam njohur, e kam njohur. Pra ju jeni sigurt që personi që keni takuar sot është? Po, një njëgjus, në fshatin Plakallin. Por se është e habitshme. Në një fshat shumë afër ku ju e keni takuar. Tani shoh foton tani direkt lidhje, shoh vet. Do na japësh foto apo numër?
Po e shoh foton tani direkt. Po shikoj foton. Keni ndonjë numër kontakti të këtij personi që dyshoni që është Maksimi? Sepse unë dyshoj se ai është direkt. E qartë, sepse është e habitshme. Në një fshat afër vendit ku ju jeni takuar. Po. Para ditën e sotme jeton. Po tani direkt lidhje. Jeton familja e tij dhe kush janë arsyet që ai nuk kthehet në familje? Po ai tha jo mbari me rritha, fori teza, më pagu për nën tjeta. Sa ke gjithë me shpinë, sa ke më bëjkota, së klasë. Pra, ju komunikoj edhe faktin që kishte kohë që nuk fliste me familjen. Po. Është informacion shumë i rëndësishëm që po na jepni këtë pas dite. Po, o të thëmë direkt, një gjysë tani e të koma. Por, si mund, arritë të imeni ndo një emër të pronarit ku punonte, në atë fshat, të më si mundemi ne të arrim në gjurëmët e këti personi që ju dyshoni se është Maksim Trimi. Dhe më të kemi nevoj për ndimën tuaj. Që ose ka nevojë të qati që unë të të linjë, ose i lokal i para hapa urës, 10 vetë. Unë i bëjthiri e kësaj zone nëse banorë të kësaj zone janë duke në ndjeku në këto momente, janë të lutur të lidhen me emisionin pa i gjurëm, për të në ndimuar pikërisht për rastin e Maksim Trimit, ku dyshohet se jeton në këtë fshat dhe punon, dhe i ka konfirmuar qytetari që ka në këtë lidhje telefonike, se quhet Maksim Trimi dhe ka kohë që nuk është lidhur me familjen. I bëthiri e zonës së Gramshit, nëse janë duke në ndjekur të në ndimojnë me detaje, me të dhëna, për të mësuar dhe pronarët që janë në atë fshat, ku kanë punësuar të rinjë si të shoban. Nuk njojë masin atë zonë, pra ndaj kemi nevoj për ndimën e teleshikuzve, ndime cila nuk na mungon asnjëherë në emisionin pa gjurmë, uroj dhe shpresoj që tjetë vërtet Maksim Trimi. Të falenderoj zotri për këtë informacion që më dhe këtë pas dite. Ndërkohë regjia është duke dhënë foton e Maksim Trimit, dashurmiqi jemi në kërkim të 33 vjeçarit Maksim Trimi me origjinë nga fshati Kishti Gramshit, i cili u largua në 3 qershor të vitit 2016 drejt një fshati afër Selanikut dhe humbi çdo lloj kontakti me familjen, po në 30 qershor. Kush e njeh Maksim Trimin është i lutur të lidhet me emisionin pa gjurmë, pasi informacioni i parë që mbriti për këtë 33 vjeçar nga Gramshi na çon po në Gramsh, po në vendlidhjen e tij ku dyshohet se në një fshat shumë afër fshatit ku ka lindur dhe është rritur Maksim Trimi, ai jeton dhe punon si çoban. Unë uroj dhe shpresoj që të jetë vërtet Maksim Trimi. Ndërkohë, më njoftojnë gazetarët se po mbrin telefonatat e para nga zona e Gramshit, qytetarë të cilët i bashkohen misionit ton për të na ndihmuar me historinë e Maksim Trimit. Ndërkohë, Elda, të lutem, lidhu edhe me motrën e Maksim Trimit, me Mirandën, e cila jeton dhe banon aktualisht në Gramsh, dhe ndërkohë motra mund na ndihmojë më së miri. Uroj që ta verifikojmë këtë informacion deri në fund të programit të ditës së sotme dhe do të kaloj në një tjetër histori të dashur miq, si humbi Fatbardha Hoxha kontaktet me foshnjën e saj. Nuk ishte mbushur ende 17 vjeç në ato kohë kur të gjithë bashkëmoshatarët luanin me njëri tjetrin dhe Fatbardha Hoxha përjetoi një dramë që e përndoqi gjatë gjithë jetës së saj. Fatbardha Hoxha ka lindur në qytetin e Lushnjës dhe në kohën kur duhet të ndiqte ëndrat e saj, ajo bie prej një përdhunimi. Ktu është dhe piknisja një rrugtimi të trisht, pasi nga ky përdhunim vjen në jetë djali dhe më saktë në datën 9 maj të vitit 1996. Familjarët e Fatbardha Hoxhës, 17 vjeçare sa saj kohë, nuk pranuan që nëna të merrte djalin me vete në shtëpi, por e lanë në spital dhe nga spitali dyshohet se fëmia ka kaluar në një institucion dhe më pas është birësuar. Fatbardha Hoxha sot ka jetën e saj, ka kryuar familjen e saj dhe jeton me vajzën në Itali pasi ka emigruar herët në këtë shtet dhe na ka dërguar këtë video. Përshëndetje. Unë quhem Fatbardha Hoxha. Prej 24 vitesh kërkoj djalin tim që quhet Elton Hoxha, i lindur 9 maj 1996. Do doja ndihmën tuaj, ju lutem, sepse ky ankth po më konsumon çdo ditë. Sepse unë me djalin kam ndenjur vetëm 3 ditë, pa më lejuar t'i jap gjithë apo ta mbaj në krah. Dhe nga momenti që erdhi dita e daljes nga spitali, më thanë që djali nuk është mirë dhe duhet të rri në spital. Dhe unë duhet të dalë, duke më bërë të firmos një letër për dalje nga spitali. Por fatkesisht mundem të kem firmosur tragjedinë e jetës tonë. Dhe vazhdimisht kërkoja djalin.
por gjithmonë më thanë që kanë stek, që ka vdekur. Arsia nuk dje, varë nuk ka, nuk rezulton i vdekur në asë një vend. Nuk rezulton asë një certifikat vdekje. Përse valë këtë fëmi nuk ka një varë ku prehet, asë në arkivat e shtetit, asë një dokumentacion të varezave nuk rezulton. Çfarë fshihet në këtë mister dhe pse në spital rezulton i lindur dhe i vdekur në pas 3 ditës që unë isha në spital. Do ju lutesh atë gjithë të më ndihmoni nëse dikush diçka di për këtë çështje. Djali quhet Elton Hoxha, i lindur me 9 maj 1996 në maternitetin Geraldine Tiranë. Do ju lutesha në gjunjë edhe në nëzbeshuese. Të lutë. Ma lejo vetëm një herë ta përqafoj. Ti shpjegoj se çfarë ka ndodhur me jetën to. Ti them se sa e dua dhe sa e kam vajtur për atë. Të lutë. Ma lejo ta përqafoj. Nuk dua t'ja prishjetën. Thjesht dua t'i them të vërtetën. Sepse kam qenë vetëm 16 vjeç e gjysë, të lutem. Kjo është historia e trisht e Fatbardha Hoxhës, e cila është në kërkim të djalit të saj që e solli në jetë unipërsërisht dhe njëherë të dhënat në 9 maj të vitit 1996 dhe i vendosi emrin Elton dhe mori mbiemrin e nënës Elton Hoxha. Vendlindja Tiranë, mëmësia Fatbardha, atësia nuk dihet pasi ky fëmijë erdhi në jetë në sajt të një abuzimi që ndodhi në qytetin e Lushnjës, aty ku Fatbardha ishte ende një adoleshente dhe u la në spital në 11 maj të vitit 1996, ku nëna dyshon se fëmia nga spital i kaloi në një institucion dhe më pas është birësuar. Kush e di këtë histori, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, pasi kjo zonjë kërkon djalin e saj, i cili sot i bie jetë plot 24 vjeç, nuk do t'i prishë jetën, vetëm thjesht t'i tregojë se kush janë rrënjtë e saj biologjike. Ndërkohë, stafi i emisionit Pa Gjurmë është duke punuar për historinë e Elton Hoxhës me shpresën për të zbardhur këtë të vërtetë. Dhe në këtë moment e dashumish do rikthehem sërish te historia e Maksim Trimit, pasi mbriti përpara pak minutave një informacion shumë i rëndësishëm për 33 vjeçarin nga Gramshi dhe në këtë moment kam në lidhje telefonike motrën e të humbrit, zonjën Miranda, dhe përshëndes. Miranda, përshëndetje. Përshëndetje zonja Odeta. Besoj se ishe duke na ndjekur live. Po, patjetër. E dëgjuat personin i cili dha një informacion për vllajin tuaj se ndodhet në fshatin Flakalli, në Flakalli. Flakalli. Flakalli, sa larg ndodhet ky fshat nga fshati juaj Kisht? Gati 2 orë me makinë. Pasi është e habitshme. Nëse vërtet vllai juaj jeton dhe banon në një fshat tjetër, që është vetëm 2 orë larg fshatit tuaj. Po, ajo është mute komuna Pisha një e jona. E qartë. Ndërkohë qyteti Gramshit është aty ku vaj informacioni. Miranda, ndërkohë dyshohet se vllai juaj punon aty si çoban dhe i kishte shprehur zotrisë që dha informacionin se kishte kohë që nuk fliste me familjen dhe kishte pohuar se quhesh Maksim Trimi, ndërkohë personi që na dha informacionin ishte po nga zona juaj dhe më konfirmoi që nga Driza. Po, e dëgjova. Shumë faleminderit. Ne do ta japim numrin e këtij personi. Ku dhe ju të flisni vetë për të mësuar pikrisht vendin ku ai kishte takuar për të bërë dhe verifikimet në këtë fshat, nëse është vllai juaj apo jo. Po ne po shkojmë tani mbas emisionit, po shkojmë tani direkt me burrin, me njerëzve jon. Do udhëtoni drejt atij fshati. Po, për momentin do shkojmë. Unë uroj të jetë vllai juaj, edhe pse është e habitshme, ka kaluar 6 vite dhe në këto 6 vite vllai juaj të ketë. E uroj të jetë vllai juaj dhe do mbetemi në kontakt, Miranda, do na njoftosh. Okej, okay, okay, patjetër, shumë faleminderit nga zemra. Falenderoj dhe unë që ke besim tek emisioni Pa Gjurmë dhe në Report TV. Ndërkohë jeni duke parë fotot e Maksim Trimit, dashurmiq. Ky është 33 vjeçari nga Gramshi, i cili rezulton i zhdukur që prej 30 qershorit të vitit 2016. Në fakt ai mbriti shëndoshë mirë në një fshat të Selanikut dhe i humbi kontaktet po nga Selaniku. Informacioni që mbriti në këto momente në studion e emisionit Pa Gjurmë na çon në vendlidhjen e tij ku dyshohet se Maksim Trimi jeton në një fshat shumë afër fshatit ku ai u lindë dhe u rrit në zonën e Gramshit ku punon dhe si çoban. Zotria që dha informacionin
është i bindur që është Maksim Trimi pasi e ka njohur Maksimin edhe përpara se ai të humbiste. Ndaj unë i bëj thirrje kësaj zone të bashkohet me ne për të arritur në gjurmët e Maksim Trimit dhe ai të lidhë kontaktet me familjen pasi ende nuk i dim arsyet pse ai nuk kontakton me familjarët e tij. Odeta. Po, është kolegja ime në këtë moment, po Elda. Ne po mundohemi të lidhemi me pronarin e stanit, ku mendohet dhe dyshohet që ndodhet pikërisht Maksim Trimi, nëse është vërtet ai, jo? Po, është arritur të gjendet po. Emri i pronarit se ku punon Maksimi. Po, presim të vijemi në kontakt me njëherë. Dakort, ju falenderoj që po i bëni këto verifikime në kohë rekorde me shpresën për të arritur në gjurmët e 33 vjeçarit Maksim Trimi. Dhe në këtë moment e dashur miq, ne do ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Pas pak në studio të kemi një zotëri i cili pretendon se do tregojë një të vërtetë që i është mohuar nga ambesa e tij në studion e emisionit Pa Gjurmë. Vetëm pas pak bashkë. Jemi kthyer në studio dashur miq dhe në datën 23 tetor në këtë studio kam pasur të ftuar Ambra Gjokën, vajza e cila gjeti babain pas 15 vitesh. Ajo na tregoi që ishte takuar me babain, por në një farë mënyrë kishte humbur sërish kontaktet me të. Sot me mua në studio është vllai i Ilir Gjokës, pikërisht 50 vjeçari i cili u gjet në këtë studio pas 15 vitesh dhe unë e përshëndes Astrid Gjoka, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Ka ardhur në këtë studio për të hedhur poshtë të gjitha ato që ka deklaruar mbesa juaj Ambra, vajza e Ilirit. Mashkas nga dalja e dytë në këtë studio të Ambrës, e cila erdhi dhe aktroj me bukur këtu si një telenovelë turke, se vetëm ajo din të aktroj në atë mënyrë, edhe nga reagimi i publikut që reaguan ashpër, dhe me të drejtë e bën atë reagim, pasi ajo tha gjithë ato llafe. Ilir, më fal, Astrid. Për të gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, ne do ripërsërisim në këtë moment e disa momente nga emisioni i datës 23 tetor, ku mbesa juaj ka qenë në këtë studio, e ndjekim së bashku dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar edhe versionin tuaj, pse ju tashmë nuk e mbështesni mbesën tuaj dhe pse e quani një aktore. Ndjekim edhe një herë këtë moment e dashur miq, pikërisht çfarë ka deklaruar Ambra Gjoka në këtë studio për babain e saj dhe rikthehemi në studio të dëgjojmë edhe vllain e Ilir Gjokës që nuk është më i humbur pasi u gjet pas 15 vitesh fal emisionit Pa Gjurmë. Pas ditën e 23 tetorit të këtij viti, emisioni Pa Gjurmë risolli në vëmendje historinë e Ilir Gjokës, 50 vjeçari nga Librazhdi, u kërkua në studion e programit në Report Televizion nga vajza e tij Ambra në shkurt të vitit 2019. Pas afro 15 vitesh, gazetarët arritën në gjurmët e 50 vjeçarit, por nuk mundën dot të lidhnin babebi, pasi Ilir Gjoka nuk pranoi të fliste për mediat. E bija e tij Ambra rrofeu në program takimin e parë me baban dhe se si janë sot marrëdhëniet mes tij dhe tre fëmijëve. Çfarë ndodhi? Ndodhen shumë gjëra. Ndoshta do kisha dashur që historia të kishte një fund super të lumtur. Nuk ndodhi diçka e tillë. Unë numrin e mora. Absolutisht në ato kohë fluturoja mbi re dhe nuk më mori fare ai në telefon, pra zoti Ilir, që jam e detyruar apo ndoshta e ka bërë veten të drejtohem në këtë mënyrë sot. Isha unë ajo që e telefonova. Ai nuk ishte, domethënë nuk u tregua si babai im. Nuk më nejti afër, edhe pse erdhi, kemi taku, e kemi puth, nuk më ka dhënë asnjë sqarim se pse më ka mohuar për 15 vite. Vajza e mësoi të vërtetën se babai e kishte braktisur nënën e saj dhe ishte rimartuar duke sjellë në jetë edhe një djalë. Babai im ka ardhur dy herë në Shqipëri, jo një herë, domethënë erdhi herën e parë, e takuam, e pysnim, unë ta thashë kam qenë mbi re, absolutisht nuk mundem do ta mohoj sepse jam fëmia e tij. Por nuk është se më dha një sqarim të sakt. Do me thënë nuk është se më thonte që Ambra po, ty të ka braktis për këtë, për këtë, për këtë, për këtë arsye. Por që gjithë kohës ishte të tili kisha rethanat, unë këshu e kisha punë. Nuk është se ishte një përgjigje konkrete që dhe unë ta besoja. Diku e dinim, pas taj normal dhe pas emisioni që u bë e ditur që ishte i martuar dhe kishte fëmi dhe kjo vriste më tepër. Pse kur ti puthat fëmi, minimumi nuk telefonon këto tjere që ke këte. Hera e fundit që Ambra ka folur me babain e saj pasi u gjet në program ka qenë para 6 muajve dhe duket se marrëdhëniet mes tyre janë të ftohta, por ajo dha një mesazh tjetër për të atin.
Po mami më është një femër e fortë. Nuk ka patur nevojë për prezencën e një mashkulli për të rritur tre fëmijë. Është heroinë dhe pikë. Më vjen shumë keq që unë jam këtu në këtë studio dhe flas kështu për zotin Ilir, por kështu e meriton. Kanë kaluar plot 6 muaj. Në dhjetor të 2019-s ishte që do hynte viti 2020, ka ardhur me gjithë zonjën që bashketon me të, edhe me djalin e vogël, do të thënë djalin e tyre. Ka ardhur në Shqipëri, por jo tek unë, dhe nuk më ka telefonuar përpara se të nisështe. Ka ardhur tek vëllezërit e vet, tek motrat e veta, tek xhaxhallarët, edhe hallot e tua. Që i bie tjen ashtu gjithë jetën, por që marrëdhënia është krisur dhe me ato. Ato nuk më thanë që o ambra neve do vi babi me nusen dhe neve ime të detyruar ta fusim brenda, sepse në fund funit ato deri dje, deri para 2 vitesh kishin mamin tim. Nuset asaj shtëpis. Po, nuset asaj shtëpis. Por sa kohë ato shkelën mbi mamin tim, unë të shkel mbi të gjithë. Më ka telefonuar përpara 5 apo 6 muajsh për herë të fundit, edhe i kam thënë vetëm kaq. Kur nuk je i Zoti të më zbukurosh jetën, të lutem mos ma prish. Nuk kam pse ta bllokoj as në Messenger as në WhatsApp, por un kam vendosur të mos flas më me të. Dhe ta dëgjoj këtu. Ndodhi edhe kështu, që pas gjetjes familjarët vendosin të mos i vazhdojnë më kontaktet me njerëzit e tyre të dashur. Ilir Gjoka figuronte e humbur që në muajin gusht të vitit 2004 nga Greqia, stafi i pagjurë me ka trajtuar historinë në studio pasi kërkohej nga tre fëmijët dhe bashkëshortja. Pas 15 vitesh gazetarët arritën në gjurmët e Ilir Gjokës në Greqi, ku u mësua se 50 vjeçari ishte rimartuar me një vajzë nga Vlora. Stafi komunikoi me Gjokon, i cili rofeu shumë pak detaje nga jeta e tij dhe kërkoi numrin e të bijës pasi e kishte ndjekur programin në kanalin YouTube. Qëftet ambë. Nuk shëndrojnë. Absolutisht jo. Pse, qëfar ka ndodhur? Ka ndodhur shumë gjëra. Do të pyesë, pse nuk është ambë këtu sot? Ne e kontaktuam. Po. Dhe ajo jo se nuk donde të përballej, po? Por nuk dua ta vazhdojmë me këtë histori. E ke gabim. Kjo është përgjigja që ambra i ka dhënë stafit të emisionit pa gjurm. Ndërkohë ne do bëjmë të pamundrën, ta marrim në telefon, të kemi zërin e ambrës. Në rregull. Por çfarë ka ndodhur? Vajza tregoi. Shikoj këtu, unë desha një përballje me ambrën. Këtu, si unë për 15 vite rresht, i kam mbështet në maksimum. Për 15 vite rresht, unë, të gjithë vëllezërit e mi, po ashtu edhe motrat e mia. Aq sa mundësi i kanë pas. Nuk diskutohet dhe më vëse, gjithë kanë familjen e vetë, dhe punët e veta, allë dhe veta. Por mbështetjen e ka pas të fuqishme nga unë, sidomos se jam i detyruar ta mbështes 2 herë, se nusja ime me nusën e Ilirit ishin kushërinat të para. Me ishin nusën e Ilirit. Vajza tezesh, edhe isha i detyruar. Isha i detyruar që ti mbështes. Pastaj Iliri është nga Dibra, nuk është nga Dibra ardhi. Ai është një gabim që ka ndodhur. Nëse dhe... nuk ka problem. Nuk është thelbi nuk ka problem, i këtij gabimit. Por që të vi ambra ta ktojnë në atë mënyrë këtu edhe mosardhi asoj. Mosardhi asoj sot këtu tregon se të gjitha kanë qenë gënjesht apo thonë çka ka folur ambra. Astrid, ambra më rrëfeu pas ditën e 23 tetorit që e kishte takuar babain e saj. Ka ndodhur vërtet që është takuar? Unë në periu të aktivitetit që e keni kërku ju Iliri, po? Kam shku në Greqi. Po. Ke Iliri. Kam shku atje, kam një 2 javë. Pra, edhe... ju kishit kontakt me Iliri? Nuk kishim, e dishim se ku ndodhe, ta thashe dhire. Po, pra. Në një fshatari jo në aty në patregu. Po, ju flisni dhe telefon me vllajin tuaj. Pra, një farë mënyrë edhe ju kishit humbur kontaktet me Ilirin. Kontaktet po, kontaktet po, jo që ti ishte i humbur, mos ta dishin me ne, dishin shumë mirë. Se në odhë në Greqi, në odhë i mbartum, edhe mbi gjitha ka, ambra ka 2 dajat i në Greqi, që dishin edhe 2 dajat e ambrës shumë mirë se ku ndodhet Iliri. Ne se u shkova në Greqi, ne të 2 javë atje dhe mundsova ardhin e Ilirit për herë të parë këtu. Pas gjetjes shumë në program. Edhe po? E mundsova. Mi fjalë se edhe sikur kishte qef vinte nëse e sola këtu. Po si ishte ai takimi që realizove pas 15 vitesh me vllajin? Normalisht se e ke parasysh vetë tash 15 vite nuk ishte edhe nuk është e lehtë, më thon drejt. Por nuk kam marrë të bëj avokatin i Ilirit këtu. Në asnjë mënyrë. E dënoj fuqishëm për 15 vite që i kam hu fëmijët, të paktën fëmijët, se edhe gruan po me fëmijët është krim. Edhe i kam folur në Greqi, edhe i kam thënë Ilirit, vllai i dashur, do shkojmë në Shqipëri. Po. E ke të detyrueshme t'ju shpjegosh fëmijëve tuaj, justifikim nuk mund t'i gjesh, se s'ka justifikim i thash kjo punë. 15 vite nuk jam pak. Por të paktën e ke për obligim ti se është fëmijë se sinodhi. Si sinodhi kjo punë.
do vi, tha, edhe kleni. Edhe me datën 4 maj, kam marrë Shqipëri. Kam marrë Shqipëri, kemi arë mjes, ashtu në erdi rruga, kemi arë mjes, kemi përshua ditë, kemi, nesit mama kemi hangë darkë, jemi qënë mjes, edhe i kam thonë i rritë të zëtëri, urna telefonin, folë me kalamajt, edhe takohë me te. Nese, i mori telefonin, i shkujt i djalit, vlajt ambes, po? I ka kundështu fëqishëm djali i lirit, takimin e me babën e vetë në shpinë time. Unë nuk e u habita, me thënë drejtë. Pra, nipi juaj nuk ka pranuar që të takosh me babaj? Nuk pranuar që të takote babën e vetë në këshpia ime. Të shpia Gjëgjajt, e kuptoj. Edhe në këtë moment që folqëm i lirin unë, a i djali i shkute mesajin në matë nërshmet, vëjim me drejtë zotit, mi tregote mesajin gjitha. Ata ne të gjetëm ty, ata të ashtë duen të afrojnë për me të marë paret, me të shvizu, janë që nuk e kuptosha, që nuk kam pas nevoj kur, asë për mështetin i ditë, të thashtër 5-5 ditë, i kam mështet fëqishëm, nuk i ka shkel kush me kam për 15 vitë, ata 3.000, edhe ish grun e i lirit Selimën. Unë kisha qef një përbadhi edhe me Selimën në këtë studio, që vetëm du të zirë të vërtetën edhe mundin tim, nuk mund të hedhë kush poshtë mundin tim për 15 vitë. Të thashtë njëre, kam pasë obligim dy herë... Zoti Astrid, Selimja nuk ka qenë asë njëherë në këtë studio. Jo, okej, e di. Dhe ajo nuk e ka kërkuar bashkëshortin. E di. I ka dhënë të drejtë, vajzës e saj ta kërkoj babajnë. Dhe Ambra ka qenë për para një viti në këtë studio, ku na ka rëthyrë historinë dhe ka kërkuar babajnë. Unë duha të themë, se në këtë program, Ambra asë njëherë nuk ka deklaruar që gjëgjallarët u bashkuan me babajnë tim për ti marë parat. Këtë gjë nuk e ka thënë në program. E kam vun i lirin në makinë dhe e kam qu i lirin në Tiranë. E kam siltu në Tiranë, për taku, kalamajt e vetë, pas 15 vitësh. Thira vajzën, Ambrën, erdi Ambra, i thash vajzë e dashur, i thash. Pra ne do kisha qeftisht Ambra sot nuk. Pra, këtë takime keni realizuar ju mësak? E kam realizuar, pra se nuk një gjurë në kalamajt vishin këshpia ime. Dhe në i farmure ju keni... Se për 15 vitë, unë që im shteta, nuk pranun vishin këshpia. Dhe në i farmure ju keni udhëtuar drejt Greqis dhe ja keni imponuar i liri që të merte... E kam imponuar dhe... Të rrugë drejt Shqipëris për takuar fëmijet. Bilet pak të detyrume. Të detyrume, e kuptoj. Pasi edhe mazvarriti, jo sot, jo nes, jo sot dhe eser, i thash djali doshur, do vish me mu. Se e ke për detyrut, ju spikojsh kalamajve. Po tek ju si ju justifikua, i liri, në këto 15 vite që nuk e ktheu as njërë kokën pas për 3.000. Sa të shi, duhet t'i tregoj, t'i themi zonat si ku janë. Pa tjetër. A kupton, se unë faktikisht jam edhe shku si i lirit, për hatin e babës tim, jo për dëshirët e mija. A ju ja keni bërnusë në vajtë. Në asë një mënyrë Duke pas parasysh, karakterin e vlajtim, jo për Selimin. Për Selimin s'kam pik presi unë. Edhe Selimia është më të vërtet, e vetë mi agjanë që fletë Ambra në realitet, fletë për nanën e vetë, sa është më të vërtet heroin. E dijon se si i ka rritë ato kalamaj. Po unë nuk tham si i kam ushqy, po ka pas gjithë thalojtë në mështetjeve i kam pas nga unë. Nga gjitha dojt e drejtime dhe. Nuk kam nëmë kanë të shketë me kamë. Unë e kuptoj. Nuk i kanë e për në kamë kush. Po që të njëdhët poshë për 50 vite kjo nuk e pranoj do. Dhe ju keni bërë shumë mirë që e keni mbështetur kunatë. Po se pranoj do të lafet e ames, të që o të amba edhe të pëthot, do ishë i shketë me kamë gjitha. Asë gjagjavartë edhe halat. Që të gjithë kanë kontribu, të gjithë pa prej ashtim. Asë të mundësi i kanë pas. E kuptoj. Nese, i takova amrin Milirin. I thash vaj zedashur. Ky takim u realizua pas 15 vitesh në Tiranë. Po, nuk e mbaj mentë ashtë i venin, i thash vajzë e dashur, hajde këtu, erdi. U përqafun, u pyten, edhe i thash vajzë e dashur të ashtë i, kjo është baba jotë? Po. I thash unë, pyte babën tanë, se si kam shku dhe kam mardhun nga Greqia. I thash, të gjitha me shpenzimet e mi, është do gjanë, i thash, si e kam bam, e kam marrë me në atë punë. Nese, edhe i thash, ja ku e kini. Ta shqit mesajës që ka që djali jotë i thash, vajot, pipi, se këshu i thorën nga, i lirit. Sa vjeç është djali i lirit? Djali është 27 vjeç, 27 vjeç. Ndo është ta i irrituar për shkak që mësoj një të vërtet të hidhur, se kështë një vërtet të hidhur atë që mësuan fëmijët. Pas du të botë atë punë, mjekesh. Po mirë, ju e një gjëgjaj, një mirritur, ndo është ta dhe duhet i mirë kuptoni. Ato momentet e para, kur ata u përballën me babajnë e tyre që i kishtë mohuar për 15 vite. Edhe një të një jorë, unë u lagova, edhe i thash... I le vetëm? I lash vetëm. I thash djallë, i thash unë djallë, i marë, i thash në ba telefon këtë moroj i punë, në regullë. Një të një jorë, e jorë e sa, në ba telefon e mora i lirit.
e qova ke shtëpia, të nesërit më ka ardh Ambra me makinën e burrit vet. Po. Edhe e ka marrë Ilirin aty në shtëpinë ime. E mori. Ka marrë babain e saj. Po, më bën shefi. Normalisht u gëzuam gjithë në për restorante, shtëneta, tu hangë, tu pi, jashtë bënish bukur, edhe gjithë. Me thonë drejtë, në bon shefi, gjithë. Që, kjo marrëdhënie që ishte krisur, po rregullohesh? Jo, në bon shefi, jo kupton. Ne kam fotografinë tonë telefon, por para se marr Diliri, para se marr Diliri, kam një mesazh tonë të zonjës Sambra, të djallit me fytyrë Angeli. Të lutem, ajo është mesa juaj. Kam një mesazh tonë, e mesa i mash, po që ti hedhe poshtë 15 vite, nuk e pranoj këto, nuk e lejoj kurrë. Do të rinte dhe mund të gabojnë me ndonjë fjalë, por ju si jeni ritur. Kam mesazhin këtu. Po. Po, bëdeshë ta lexosh. Ku citon llafet nga më të ndyra për ish bashkëshortën e vet, për bashkëshortën e vet që ka sot të janë të pafajshëm. Djali edhe bashkëshortja janë komplet pafajshëm. Se nuk, absolutisht fajti ka vëllim, si ka bashkëshortja, i ka fajt vëllim që ashtu që zonja që është në krah të vllajt tuaj nuk ka faj, as fëmia nuk ka faj. Bravo. Por duhet të mirë kuptoni edhe palën tjetër. Ja, ja, një minutë. Si ndihet një vajzë vitur? Kur mëson që babain që kishte të humbur, i ka lënë nënën, i ka braktisur ata dhe ka krijuar një jetë të re. Duhet ta mirë kuptoni dhe situatën dhe gjendjen psikologjike të asaj vajze që është shprehu në atë mënyrë. Prandaj po i them, nesi të rritur, ju si i rritur, që një xhaxha i saj, po, duhet edhe ta qetësoni. Unë çfarë i bën atë shik? Çfarë i kam bën unë se ditët më thotë këtë studio? Xhaxhi dashu, tim ke bën këtë, këtë, këtë. A kupton? Unë pranoj kam e kërkova për balljen me Ambrën. Po Ambra çfarë ndodhi më pas? Ajo e mori babai shëtitë. E mori babai. Shëtitën në palakade, bukur shumë. Do po që fizi dhe hapi, bukur. Mbas dy ditësh ma sollën, e sollën vllajn aty. Po këtë mesazhin që ma dërgoi vllaj, Ambra ja dërgoi te vllajt, vllaj më dërgoi te mua mesazhin. Po. Ka bën të pamundurën Ambra, e cila e ka deklaruar Ambra shumë herë. Unë do bëjtë pa mundrën që ty do të ndaj matë gru që ke për krahu. Në një kohë që jenë pa fajshëm, të thashe dhe jërë. Pa mërshis, fajti ka vëhim, jo. Absolutisht. As djali s'ka faj. Po, i lirit të situatë duhet asjaronte. Po, ne e se bo. Edhe, erdi liri këshpje ime, po, nuk ishte as i lek. Boni e qartë. Bani shef ma ta, ne se s'prish punë një mund, më këne ne, erdi ne e morim prapë, atë vllajin tim, në një të mprap, 3-4 ditë, me zorë ka ikë për Greqi vllajin. Se si e manipulum këta, nëse është punë aty ne. Do shta kuptoj edhe gabimin. Është punë aty ne, nëse. Që u shmallë me fëmijë dhe kuptoj gabimin që i kishtë braktisë. Po, atje po e priste edhe nëse që ka sot edhe djali, se tashi për momenti për bëhat me dy fëmijaj. Na, është ta dzënë. Po, për bëhat me dy fëmijë. Iku i liri, Ambra gënjen se ka arprap i liri. Ka ardhur për festat e fund vitit. Ka ardhur prapë, jo. Ka ardhur prapë, masi ka ikën e parë, ka ardhur prapë dhe s'ka ardhur me ndasapunë e fare. Po. Dhe i liri për 3 muaj, 4 muaj s'ka pas kontakt fare me mua, masi ka ikën për Greqi, masi takoi kalamajt. Po. S'ka pas kontakt fare me te. Po kur erdhi me kë u takua me Ambrën, me fëmijët? Erdhi me fëmijët e vet. Me fëmijët e vet, edhe është takuar dhe me ish gruan e vet me Senimin. Është takuar dhe me ish gruan. Është takuar mbi 3-4 herë. I ka dhënë shpjegim. Ka qenë dhe ke shpia, aty ke në fshat kurim dhe. Pra, i liri ka shkuar në shtëpinë e ti. Ashtë aku me ish gruën e vetë. E ka marrë guximin që ish grua si të të vërtetën. Se shkam bisedu këte, unë këte nuk e di. Se shkam bisedu. Por besoja ka thënë të vërtetën. Se një e vërtetë që u bukë publike edhe në emisioni pajgjurë. Normal, që si se dhe fmit, se vazhdojmë bardhënja në mishume, i mjeshe dhe fmit, besej se i ka seru. Unë nuk e kam pyt. Pra, ju si gjëgja, arritë të kuptoni që Ambra po bënde të shmos, që babajnë të andante nga nusja e dytë, për të ribashkuar me nënën. Ashtë e vërtet, është masa e vërtet kjo, e kuptojnë. Pasë ne kemi... Por gjithësi, du ta kuptojmë dhe gjëndjen shpirtërore të Ambrës. Nuk e fajsoj për këtë punë. Pasë ta e kemi ndërhyjnë, mi unë motrat e i lirit, e kemi thonë, djali mbarë, ti e shkatrovi një familje. Të shi kërkon të shkatrovi një familje tjetër. Dhe të rikëtheshët e familje e parë. Bravo, të kërkon të klanshë edhe atë jetim. Se nuk shkote kjo punë. Të shi për 15 vite edhe se limja, i shkruve nuk du të pranoj vetë. Atë vëllëndim, s'du t'a pranë e vetë, më atëshi. Se ti i mbohove fëmijët për 15 vite dhe grurë. Ju e që një gabim që a ju hapi derën dhe pranoj. Qëfar mund kërkësht t'ashi për 15 vite me këte, që ka kryu familjen tjetër? Ta shkatërën dhe familje dhe shile. Ndo sa një përgjigje ajo e kërkonte. Kush? Prej burit të saj, që e priti për 15 vite, Selimja,
Dhe ajo një përgjigje kërkonte nga Iliri. Ja ka dhënë. Nga baba i fëmijës. Ja ka dhënë. Ja ka dhënë përgjigje. Ja ka dhënë përgjigjen tash. Por ju po më tregoni që ai sa herë që vinte shkonte tek shtëpia ku ka jetuar. Ku ka ardhen e parë e ka takuar Selimin. Ish gjurmë vet. Po. Ku ka ardhen e dytë nuk e di se ka takuar. Se nes na ka takuar, nuk na ka takuar fare. S'ka fare atje në fshat. Iliri. Po si e mësua ti që Po i shifshim ato fotografitë në fotografi. Ai ishte takuar me ambrë. Po takoshim me fëmijët. Me fëmijët, e qartë. Shkoshim në Facebook, edhe në bëndë qefi. Normalisht në bëndë qefi. Po? Iku pra, pas taj me erdi për vitri i liri. Po, për festat e fund vitit. Erdi për festat e fund vitit. Dhe ambra nuk e ka takuar për festat e fund vitit. Ta spjegojmë të shqipse. Po. Këtë pjesë. Erdi i liri ka ardhë për vitri, ka ardhë, në ka shku në Vlorë. Po? Me datë 4 ka ardhë kjo shpia ime. Me datë 4. Po? 4 janarë. Jo si shtot nëmbra. Ka ardhe ka bo vitin i rime ne, në asë një mënyrë. Po mirë, okej, okay, nuk është në një që dhe ju të dini kesh, që fsa ambra ka thënë që ka ardhë dhe ka bërë, ka kaluar festat e fund vitit me vlezrit. E kupto, ju po e sjaroni të situatë. Erdhe me datë 4, po? Boni vizita këtë gjithë, vlezrit, po? Motat, mas dy diqë, ta mund të shkej këtë kalamajt, i thashtë djali i dashur, do ta telefonesh mrapa, i lirin. I thashtë djali i dashur, ke boni gabim se nuk të falet. Ti mirë që i mohove për 15 vjetë, pa erdhe për vitri, takimin e para duhet ta mësoshe me kalamajt. Ja kam thënë i lirit të lafe. Po? Jo, të rishe 4 ditë vlore, mas erdhe, mas 4 ditë, prapë edhe se erdhe, mas 4 ditë. Në vlorë ku kishte qënë? Kë ishë njështë e gruze. Te njërë se grua së dytë, po, e cila dhajo është nga vlora me orgjim. Po, është nga vlora. Po. Edhe i thash ke bohë nga bim të malë, i thash këtu në kalamajt kanë të drejtë. Se të vishë, kjo arë që me 31, edhe ti të kësh mitë me 26, është gabim, i thash i lirë. Mi gjithë ata, e mi morin telefon dhe nuk pranun. Po, e ka deklaruar Ambra. Nuk pranova të takoja babajnë për festat e fund vitit. Nuk pranun, pra. Po. Unë kam folë me te. E kisha, aty i lirë, na djali marë telefonin, folë. Nuk e pranun, ka lamajtë edhe kishin të drejtë. Këtu në japë të drejtën. Po. A kuptoj. Se, më në gabim. Edhe unë po t'ishëm, po t'jem me në kalamajtë të ujë. E qartë, normalisht nuk do të takoj. Por, ndërko, ne kemi Ambrën në një lidhje telefonike, e cila është dhe në orarin e punës, dhe unë ta përshëndes Ambrën. Ambra, po. Përshëndetje. Po, përshëndetje, sa po dola nga puna dhe më mori gazetarja, ju përshëndes si ty dhe zotin Astrit, gjagjin tim absolutisht. Të pata thënë që për mua historia e Iliut mbetet kapitullin mbyllur, e kishit marë, dhe më thënë ka insistuar gjagjë për tarë në studio, jam shumë dakord, nuk jam më hojtë të drejten të flasë, për sa kohë ai mendon se është ashtu. Unë kam vetëm një pyetje, pse nuk më erdhi mua një telefonat për festat e fundvitit që ambra po babi jot është këtu? Kur ai pas ka qenë kaq shkoshien që ka ardhur, ka festu, ka ardhur me datë 4, pse s'më mori? Ambra më shumë keq, fajin e ka babi jot dhe jo neve. Pse po e vendos ai ta prishurën në komunikimit me neve? Vajzën varë, e ke ditë shumë mirë se i diri do të vijë për vitrin. Nuk e kam ditur, se unë nuk kam pasur kontakt me ta. Unë nuk kam marrë këtu të bëj avokatin e Ilirit, në asnjë mënyrë. Kur? Absolutisht e ke ardhur të bësh avokatin i Lirit, jo, se ti nuk bëj avokatin i Lirit. Avokatin i Lirit, po unë të bëj avokatin e vetes time, avokatin e vetes time, edhe për 15 vite që ti ja ke pohu me gojt vet babes tanë do të flas më vonë në telefon, nimën që ju kam bën. Ja ke pohu me gojën tënde. A gjatë gjithë stit na kam pështet nga gjitha lojtë e mërëve. Nuk kam pohuar se jam rritur refjush asë një moment. Kam pohuar faktin që mardhënja jo në shkris pasarje se i lirit në jetot 2019. Por unë asë një moment nuk e kam mohuar faktin që asë që na keni një kapër dhe asë që jemi rrit aty. Por gjithmonë, këtë mardhënje po e shkatroni ju mbrapa. Sepse ti jemi, okej, babi im është budal, e pranojmë, okej, më regull, nuk... Ti që je më i mençur dhe mund ta kuptosh më mirë situatën, pse nuk e telefonove në besën tate kurse e vure fikën sikur ti jam fëmia jot? Pse e humbe mas 15 ditësh atë gjë? E ke ditë shumë mirë se i ridi do vi për vitin, ambra. Ambra, po do të kishat dëshirë ti se këtu ambra. E ke ditë shumë mirë se i ridi do vi për vitin. Nuk e kam ditë se ke ardhi për kokën e perlës, edhe ta marr tani avokatin. I li nuk mund të jap dot mendë mia i li ron. Thashë dhjesh kom bash, kom marr këtu të bëj avokatin i li në asnjë mënyrë. Kur? E di ti e di shumë mirë. Ambra, e di shumë mirë. Ai më është gabim. Ambra, e di shumë mirë. E di shumë mirë se sa të kam mbështetur unë ambra. Ambra, edhe personalisht ty. Edhe personalisht ty. Një minutë. Edhe një minutë. Në lerrë, le respekto të paktën moshën. Mos respekto që ti, të paktën moshën respektoje. E di shumë mirë ti. Se sa kam mbështetur nënën tënde. E di shumë mirë ti, ambra. Edhe ty, edhe Pipin. E dini shumë mirë ju, ambra. Prandaj
Unë vetëm për këtë punë kam marrë dhamba, se s'kam marrë, nuk bëj dot men babën tani vëllain tim, se bëj dot men unë. O gjaja, s'kam çati bëj aty unë. Nuk e bën dot në. Unë ta shpjegova shumë mirë ardhin e lirë për dy. Katrove ti pra marrëdhënien ti ton. Si si? Pse na largut vet? Unë të largova ty. Po është një minutë dot në telefon. 1 minutë, 1 minutë. Po është arsye, nuk kemi çfarë bëjmë, nuk e nxjerrim dot jashtë. Mojti mbot, bëti vajzë dashur. Ku është arsye se ti nuk erdhe në shtëpi ime, mama? Ma shpjego pak arsyen ti mu. Çfarë bën unë? Çfarë të bëna? Si të vi unë te shtëpia jote? Po çfarë bën unë? Babin tim dhe me ish nusën tjetër, ndërkohë që mami im rrin në shtëpi. Si të vi unë te shtëpia jote, më fal. O ti, zonjë dashur, gjë, është shumë mirë që unë isha aty. I diri, nuk e sova unë për vitri. Nuk e sova unë për vitri Ilirin. Nuk e sova unë pra. Nuk si ti nuk e sova unë me gruën e vet aty. Erdhi vet. Unë ta nxjerr jashtë tim pastaj. Ta nxjerr jashtë. Nuk e vure dot veten në vetë. Nisë nisë dot. Ta nxjerr jashtë Ilirin unë. Për të thënë që të lutem babi erdhi, po nuk kemi çaj bën, po neve juve ju kemi pasmitë juaj. Ambra, sa kam lutur kush derën ndaj Ambra. E ke gabim. Edhe dhe e në ke prap hapun, po jo të vishë, jo të një minut. Një gjë, një gjë këtu, mos vishë të mduish mu të në novelli këtu, Ambra. Ambra, e ke i gabim, Ambra. E ke i gabim, s'ta kam nuk është dhejen. Të kam thonë na jeshë më secë, ma stiko pak ti mu. Ose qëfar, një minut, qëfar të pas ka bo së këndeni ty, qëfar të ka bo mini ty, qëfar të kanë bo halla ty, qëfar të pas kanë bo. Për vese nuk kanë bështet, ma sa mundësi sa kanë pas. Në vjetor, futët babin me nusën, ndërko që fmit i lati ashtë, sepse mua nuk më tha që Ambra ka ardë babi jo këtu. Vajzë, dashë, nuk e kam si e dhunë një liri, në da kuptoti, se kam si e dhunë një liri, në mëjti vajzë. I riri ka vetë, nuk jam lutë dhe. Mos atë jam rënë zoti. Ai futen në shtëpi morë zotri, ai futen. Po e futa në shtëpi. Ti kuptoni dhe situatën, e futa në shtëpi. Ta djesha jashtë me gjithë grua, me gjithë djalë. Si ta bosh atë punë? Jo. Po çat bosh pra? Ti nxirre jashta. Pse në atë moment nuk më thej që Ambra po, babi me nusën është këtu, nëse do me ardhë, hajde ke gjaci se derën e ketë hapë. Ambra! Unë gjithsesi nuk do vija, se unë nuk lej mamin tim vetëm, aty edhe babi të mësjellë mu gruën e dytë. Po ti, ka shë respekt ke për Selimën, sa që pranove që a i të vi me gruan e dytë në shpi, pa e dita si nga neve? Që Selimëja për 15 vite, edhe neve nuk ju kemi hedh juve. Ti e di në dasën time ke qenë i pari, në dasën të afrimit i hike në Greqi. Ambra. Si na mbajte për 15 vite? Nuk e çatëllesh më shumë, Ambra. S'ke çatëllesh më shumë me daljen e dytë në këtë studio ti, Ambra. Çfarë do të thënë më shumë ti? A thënë se do të shkel? Falni minutë. A thënë se do të shkel me kam gjithë. Urdhë, ja ku ke hajtë të shkel. Absolutisht. Ore, unë nuk shkel njerëz. Po çu pra e thëti? Astrid. Ja pra me vepra. Si si? Me vepra, atë që bët juve, atë që bët juve. Urdhë, me vepra, zhurnate, mi thuj mu veprat, mi thuj mu. Të nxjesha vllaj jashtë, çu thotë ti? Nuk po them xhirre vllajën jashtë. Po çat bosha pra, mos e sipas teje. Kur do çat bosha? Astrid. Më thoj, o Ambra babi është këtu që ju jeni prekur nga mesaj juaj. Ma vjen keq neve se mami atë çdo të bëhet tani kjo është jeta e punësunit. Kur të dihet zemra është plagosur nga babai. Mos ta harroj. Odeta, më jep këtu, më falni minutë. Ajo mund të ketë, i ka problemet me teatrin. Nuk ka, s'do të ketë probleme me mua. Në asnjë mënyrë. Nuk e kuptoj. Ç'ka probleme do të ketë me mua? Çe kam shtet, kam qenë, i kam suportuar për 15 vite rresht. Çfarë probleme do të ketë me mua? Ajo sa mundsi si kam pas. Unë e kuptoj. Unë e kuptoj dhe situatën dhe pozitën që i vendosur ju. Por ajo. Po ajo zotëria këtu. Shfit ç'ka ti bëjon ti zotëri këtu? Ti ja mendën mia se ja do të zotëris. Ju kuptoj. Asa mund gati se bëj. Asa nuk po them se ka bën mirë. Ka jashtë zakonisht gabim krim. As krim. Unë e kuptoj dhe situatën në vështirësi që ndodheni ju, por Ambra është ndjerë keqë në momentin që babai i saj ka ardhë me nusën e dytë, por gjithsesi Ambra do t'a kuptoni dhe ju xhaxhain tuaj, do t'a hapte derën, sepse nuk mund t'ia zinte dot derën vllajt dhe nusës së tij të dytë dhe një fëmije që është i pafajshëm. Pra do t'a kuptoni dhe ju, vështirësi që ka qenë xhaxha juaj, por edhe ju nuk e keni mohuar asnjëherë ndihmën e tij. Nuk e ka mohuar asnjëherë Ambra ndihmën tuaj. E kuptoj, ju garantoj, sa herë kuptoj është sepse nuk e kupton që kanë qenë këta që e kanë vendosur murin mbrojtës në marrëdhëniet tona me to. Sepse xhaxhai im kur u martu vllai im miku te babi në Greqi dhe nuk ishte në dasëm aty. Pse e bëri një gjë të tillë? Okej, neve jemi fëmijët e atij dhe jemi gabim. Ai supozohet që na mbajti si fëmijët e vet për 15 vite. Pse nuk ishte prezant edhe miku te babi? Vaj, o vaj, Ambra. Nuk e bëte shumë të thellë, Ambra. Do ti bëj të gjitha publike. Ambra. Një gjë këtu, vetëm një pyetje do të bëj. Çfarë? Pse hiqën ata të afrimit e babit? Të bëj një pyetje do të bëj, Ambra. Një Ambra. Ambra. Një pyetje do të bëj. Po. E mohon do ti nimet që u kam dhënë për 15 vjet? Absolutisht nuk e mohoj. Nuk e mohoj. Jo, nuk e mohoj. Por më nuk mund përgjigj pyetjes time. Vajzë dashur. Ata të afrimit dhe na lej. Ngjon gjë këtu. Përgjigjuret ti. Një gjë mua, një gjë mua. Ta kam mbyll kush derën ty? Ke arti, ke arti, kam mbyllur derën. M'fal pak, jam mjaftueshëm e rritur për të kuptuar që dera nuk mbyllet me fjalë, po mbyllet dhe me vepra.
E ku i ke ato veprat, mi spjegova këtë mund. Ambra. Po ja pra vepra më kryesore, jo ajo që mua më pasënu dhe më ka vrarë, nuk kam ardhmë ke ke shtëpia juaj, fakti që Iliri erdhi me nuse dhe nga ju nuk mora si telefonat që o Ambra un diem shumë keq. Do sa Ambra xhaxhai juaj. Ambra, ti vajte dashur, 1 minutë. Jo vani edhe tani 1 minutë. Mbase nuk e ka bërë këtë veprim, po mos ju mërzitur juve. Do mund të diskutoni dhe ca situata. Ai ai e ka ardhur pa demonfarve shkollare shtëpia. E qartë. Por Ambra, ne shifshim Facebook, tu pjek xhinxha atje në Vlorë, njerëz të grupit vet, po se do vi, nuk e kemi pas informacionin fare se do vi e kene fare. Ta thash edhe herë. Unë i kam thonë në mënyrë në maksimum ku kam qenë edhe në Greqi, për ato kalamaj. I kam thonë, e ke për obligim ty hapësh, ti u shpjegosh mohimin për 15 vite nga gjitha llojet e mënyrave. Edhe se s'ka dash vije fare. Nuk ka dash vije. Ne atë asnjë nuk dishim. Tash i ta nxjesh jashtë me gjithë grun. S'kishe si të nëzjeshe jashtë. Ju kuptoj, ju kuptoj. Pastaj, unë du di se qëfar e kam bo ish nusës i lirit se limës. Unë këte nuk e kuptoj dot. Zunia... Nuk e kuptoj dot. Fani minut, ti thot nusës time, se limja, që nuk të njof fare, edhe kur shenjën e parë, unë këte se kuptoj dot. Kjo kujtos se shkove, mora unë atë, mora bëjtim nga Greqia, mi që gjurë e sotë nga të jetë. Nuk nëllë kjo punë. Nuk ta jetë përgjishë në dejtë aty. Nuk nëllë kjo punë. Po i bëm pyetjet personit të gabuar, shkojnë në shtëpi, trokitin e derë dhe flitë si burë. Kuj? Mos zilmi i bëm o mua bejtet me o bejtet, nuk i takojnë fare o bejtet. Kuj mi fëllë? Kuj ti flasë, Selimës? Po asaj, po kujt mua? Po, apo ja drejton pyetjen asaj. Fal, fal, Ambra. Po gjendë duhet ja marrë shkollë zotri. Ambra, mardhjen e Ilirit për vitri, ke shtëpia ime, nuk u flet as Selimja, së mbet as Gjemilja, nuk se Dajstan, as Rifani, as Kadamaj. Të lutem mos shkoni. Të shihni bashkë se flasin. Po nuk u flas se fare më. O Ambra, të lutem. Ç'o kom bën? Ora un duhet të kërkoj se çfarë u kom bën, nuk kërkoj gjë tjetër. Se ti bën tani un bën më për ti funi. Po ç'o kom bën më vaj? Ambra, ndoshta do të kërkoj as sharimin. Hajde më thoj mua se ç'o kom bën këtu. Ambra, ndoshta edhe duhet të qetësohemi, të lutem, duhet të qetësohemi, sidoqë që ti jetë Astrid është gjatë juaj, është xhaxhaja juaj. Që në i farë mënyrë është kujdesin ato 15 vite kur mungoj figura e babajt. Edhe pse gjithë gabimet, mund t'i ketë kjo zotri që ne shikojmë në këto foto, por ndoshta Astriti është munduar të menaxhoj situatat pa ju lënduar ju, pasi ai të ka mbes, si të ka ty, ka nip edhe... Astriti në lëndoj neve që kur hiku në dasëm të vëllaj tek vëllaj vetë. Pra sot del dhe sot që Iliri është budala, ambra, në që në dasëm të nipit të ti, ambra, u arratis dhe hiku. Një gjëmu, mos ju fut ati debati dasme se duhet flasish privatisht me mua, jo këtu në studio. Por gjithsesi, për sa i përket dasmes, a? Kam rasti telefonat nga ti. Për sa i përket dasmes? Për fat të keq. Si? Nuk kam rasti telefonat nga ti që të kërkosh të flasësh me mua privatisht për këtë çështje. Vajzë dashur, po ja, po ta jap, s'kam nevojë me të bëj telefonat, po ta them këtu nga studio. Mua vjen keq. Zonjë dashur, hajde fol me mua se të shej. Ti pak a shumë ti je di shumë mirë ambra se si janë gjona, ta? Zoti Astrid dhe Ambra, mua mbjen keq që në momenti që ne gjetëm zotin Ilir, u gëzuam të gjithë, se do ishte një lumturi e madhe për familjen tuaj dhe unë ndjen vërtet keq që ka ndodhur e kundërta në familjen tuaj. Por gjithsesi Ambra duhet të qetësohesh, të ulesh një ditë me xhaxhajin, të flasësh, pasi është gjaku juaj dhe ju duhet ta mirëkuptoni Ambrën. Përderisa e pohoj me gojë, një minutë, e përderisa e pohoj me gojë vet, se për 15 vite i kam suportuar. Nuk e kam mohuar asnjëherë. Jo, a di po? Shikosh jotu. Mund më vjen i natë, të them drejt, ku është arsyeja se u largun? Se unë nuk jam, çfarë kam bën? Por të thotë gjatë ditës, ju s'keni faj në këtë mes. Gjatë ditës, ti më ke bën këtë të keqe. Edhe unë i kërkoj fali publike në këtë studio. Nëse i kam bën të keqe asaj, Astrid, ose se unë kuptoj që ju nuk keni asnjë faj në këtë mes. Unë kam marrë se nuk vllai dhe erdhi me nusën e dytë. Por do të kuptoni këtë situatë. Nuk i kam fajuar më ti Odeta. Çfarë kam mund të erdhi? Çfarë faj kam mund këtë mes? Unë e kuptoj këtë pjesë. E kuptoj shumë mirë dhe ju ta nxjesha jashtë Ilirin. Ju besoj për këtë pjesë. Por ndoshta do gjejmë gjuhën e përbashkët me Ambrën, të uleni dhe të flisni. Shikoj Odeta. Nëse Ambra në këtë studio e mohoi babain e saj dhe deklaroi që unë nuk do kemë kontakte me atë zotri, mos humbi kontaktet me ju. Që në farë mënyrë keni qenë babai i dytë për atë. Pas dalljes dytë të Ambrës thon, fola se nuk flas shpesh me këtë. Nuk flisni me Ilirin. Nuk flas. O, ma kupton. Nuk flas shpesh. Ky është pa punë. Ta kanë kujtuar, nuk është pa punë, më tizoi ky jeton me zor. Unë kam pas situatën. Kupton? Në qartë. Ja, e kam pas situatën, e kam pas se si jeton. Nuk ka një jetë rregull. A kupton? As mund t'i thamë mile as normal. Nuk mund t'i thamë. Ti po, Ambra. Nuk i ka kërkuar askush as i gjë. Nuk. Ambra, 1 minutë, Ambra, Ambra, 1 minutë. Nuk po thon se ju ke ikë kë gjë. Nuk ta akuzova për këtë. Po. Morë vesh. Po ti zonë dashur.
Ti pastaj. Amba, një minutë. Ti thua që jemi larguar ne ndërkohë që jeni larguar ju. Amba, një minutë, një minutë Amba. Ti thon mamës që Amba jote ta ka fajin që të kërkojë nuk jam drejt fundit. Ti me nanën, ti me mamin tën urdhroni kjo shtëpia edhe ju s'ka jon për çdo gjë. Nëse un jam fajtor, do vite të kërkoj falje publike në këtë studio. Ty nuk dua, ore un jam pra falje publike në këtë kush kur un jam e lënduar me jetën që më pas. Po tani du baba jot un. Unë kuptoj që jeni lënduar. Jo un, po baba jot, jo un. Un kam marr për veten time këtu, s'kam marr për vllain tim. S'kam marr për avokatin e Irini, Ambra. Ju lutem. Të marr nga reagimi publiku që doli këtu në studio ti. Duhet të qetësohesh Ambra dhe un do këshilloj. Me që më konsideron si mike që të ulesh dhe të flasësh me Xhaxhain. Odeta, të falenderoj që të pata Ambra në këtë linje tele... Nuk kam çfarë flas me Xhaxhain, kur Xhaxhai të ka shkruar dy dhe të ka thënë që Ambra ka gënyer në atë studio. Jo, ndërkohë që un kam fol thjesht të vërtetën dhe kam fol mjaftueshëm lirshëm. Ai e deklaroi që një pjesë e mirë gjërave që Ambra deklaroi në studio nuk ishin të vërteta. Po, ka qenë që Ambra po kanë ardhur dhe un i kam në shtëpi. Dihet i zgënjur, dihet i zgënjur. Hajde vajzë dashur se se un po ndenë, nëse do të dëshiroj. Unë të falenderoj. Unë të falenderoj Ambra. Unë nuk kam thënë që s'na kanë mbajtë afër apo unë nuk jam rrit aty. Unë kam thënë me ne ke shtëpia ti xhaxhi dhe unë nuk e mohoj se më vret zoti. Por ama nga kjo marrëdhënie janë larguar ato dhe jo. Ambra, për një vit që ke pas nanën në Gjermani. Sa herë ke marrë ke shtëpia? Nuk do të mbajtë aty. Ne kujtojmë të mirat e njëri tjetrit. Po mos u sëmundime. Do të gjetja e babait nuk të lumturoi nga kjo studio Ambra, unë uroj që ky emision të shërbej. Ky emision që zhvilluam këtë pasdite me Xhaxhain tuaj në studio me shpresën që dhe ju vetë do qetësoheni dhe të shkoni te Xhaxhai, të uleni dhe të flisni nga afër. Të falenderoj Ambra që të pata në këtë lidhje telefonike. Zotja Astrid, kemi ardhur në fund. E kuptoj që erdhët në këtë studio për të treguar atë çfarë ka ndodhur dhe ju jeni i pafajshëm, ndoshta ju nuk keni faj në këtë gjithë histori, por një mesazh që për Ambrën e dhatë, po për vlezit e Ambrës dhe për nënën e Ambrës. Shiko këtu, Odeta, e pata për obligim të vi këtu, të serojt sa gjana, e kupton, kësaj që kam ju kushtetën, ashma shumë nënë së Ambrës, Selimës, nuk e, ma shumë nuk kuptoj Selimën, nuk e kuptoj se shfarë i kam ba, vlajnë me nusë nuk e solon, a jërë dhe vetë, dhe e se jam bildonë se e kam vla, ashtë kapacitet ka aj, ashtë e mendonë, ashtu e mendonë, ashtë në drejtën e vetë, ti mendoj ashtu gjandat. Po jo që i kam një dhe në Ambrës, ose Selimës, ose Pipit. Në asë një mënyrë, janë të mirë pritun, ajo nusja që ka i diri sot pruni i thes me roba, ja u qova aty, ja qova Selimës, ajo në 10 nënë sërdi mi hollin në borë, dhe se ashtë, me janë punë të veta, po në si kam pasi gjanë. Unë ma shumë kam barë për, në këtë studio, për fajsin time. Urdoj, u kërkoj fali u publike, nga si ju kam bazja, po si ju kam bazja. Unë e uroj me zemër, Astrid, që mardënja që u krysë me babajnë, Ambra me babajnë, mos ndodhe i njëta i gjë edhe me ju, pasi jeni kujdesur për 15 vite. Të falenderoj që të pata këtë pas dite, e more guximin dhe dohet të përballej me Ambrë, nuk e kishin fizikisht Ambrë në studio, por e patëm një lidhje telefonike dhe uroj të bëhet më e mira për familjen tuaj. Uroj me zemër. Faleminderit gjithashtu uroj dhe unë, bëhat më e mira si për kalamajtë edhe për vllajin tim. Dhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, ne bashkë takohemi nesër sërish live ora 15. Deri atëherë, mirupafshim.